O Allah na e fshin, o Allah na e fshin, o Allah na e fshin, ja Rabbil Alamin. O Allah, mos na i nxi fytyrat, atë ditë që do të nxihen shumë fytyra, ja Rabbil Alamin. O Allah, na i shndrit fytyrat atë ditë që do shndrisin shumë fytyra, na bëj dhe ne prej atyne, ja Rabbil Alamin. O Allah, na nxjerr para madhnisë tënde me gjynahet fshime, ja Rabbil Alamin. O Allah, o Allah, mos na turpno atë ditë që do të turpnohen shumë njerëz, ja Rabbil Alamin. O Allah, ne kemi gjynahe të hapta dhe të fshehta, ja Rabbil Alamin. O Allah, na ke premtu se do të na i fshish, na i fshi, ja Rabbil Alamin. Sikur na i mbulove këtu në dynja, na i mbuloj dhe para madhnisë tënde, ja Rabbil Alamin. O Allah, Nëse na refuzon ti, ne s'kemi tjetër se ku të mbështetemi, ja Rabbil Alamin. Ijjake na'budu wa ijjake nesta'in. Ne vetëm ty të përulemi dhe vetëm prej teje kërkojmë ndihmë, ja Rabbil Alamin. O Allah, gjithë ata që rrinë të smurë shëroji, ja Rabbil Alamin. Me një shërim që do të jetë pastrim i tyre, ja Rabbil Alamin. Trupor edhe pastrim i gjynaheve, ja Rabbil Alamin. O Allah, Gjithë ata që rrinë me borxhe, ndihmoji ja Rabbil Alamin. Largoje ja Rabbil Alamin, lakun e borxheve të hojë Allah. Dhe ata që rrinë të pa punë, punësoji ja Rabbil Alamin, me punë hallall, o i madhi Allah. Ata që rrinë pa martu ja Rabbil Alamin, djem dhe vajza, të xhematit tonë. O Allah, jepu fat hajrit mas kësaj xhumaje, ja Rabbil Alamin, o i madhi Allah. Ata që rrinë pa shpi, bëj me shpi, ja Rabbil Alemin. Ndihmoj që të kenë shpi, ja Rabbil Alemin. Pasuroj, ja Rabbil Alemin, me hallall. O Allah, agjërimin na e prano të gjithëve, ja Rabbil Alemin. Sadakat na i prano të gjithëve, ja Rabbil Alemin. Namazet na i prano të gjithëve, ja Rabbil Alemin. Dhe këto, s'ia kërkojmë kujt tjetër, veç madhnisë tënde, o i madhi Allah. Të lutem dhe për gjithë ata besimtarë dhe besimtare që janë nëpër botë, o Allah mëshiroj, o Allah mbroj, o Allah siguroj, o Allah të lutem për vëllezërit tonë besimtarë dhe besimtare në Gaza ja Rabbil Alamin, o Zot, jepu banesa ja Rabbil Alamin, siguroj ushqim ja Rabbil Alamin, janë gjithë hapun prej qafirave ja Rabbil Alamin, o Allah siguroj dhe mbroj, siguroj dhe mbroj ja Rabbil Alamin, o Allah, Na fal na mëshiro në këtë ditë xhumaje, të gjithë ne ja Rabbil Alamin. O Allah, sikur na bashkove në këtë ditë xhumaje, na bashkoj në xhenetet e larta, ja Rabbil Alamin. O Allah, të lutem, edhe për të gjithë ata të dashur, besimtarë dhe besimtare, që na kanë kalu prej kësaj jete, fali mëshiroj dhe bëj prej banorëve të xhenetit, ja Rabbil Alamin. Audhu billahi min shaitanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Inna Allaha ya'muru bil 'adli wal ihsani wa ita'i wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'idhukum la'allakum tadhakkarun. Allahu na urdhëron që të jemi drejt, të jemi bamirës ndaj njëri tjetrit. Allahu na urdhëron që të falim namaz.